Përshëndetje, mirë se erdhët. Sot është dita që do të bëj prezantimin e temës së diplomimit. Jam shumë e emocionuar, është hera e parë që shoh veten time të mdridhen duart, saqë vetë kamerën e lash aty ishte e pamundur ta mbaja në dorë. Nuk mendova se do të kisha më emocione pas gjithë këtyre viteve shkollë, edhe mbas gjithë kësaj pune që jam duke bërë me YouTube, nuk e di pse, por ama jam pak në ankth, jam pak kështu. Duke u dridhur, mendoja sikur nuk do mbaronte kurrë, por ja që erdhi dita që mbaroi. Dhe në fillim kur kam nisur të bëj temën, më duk shumë e vështirë dhe mendova nuk do të arrij dot ta përfundoj. Nuk do ta bëj dot. Që një eksperiencë shumë e bukur, mbi të gjitha të jesh pranë njerëzve dhe të shohësh tamam realitetin në Shqipëri. Dhe fatkeqësisht, realiteti në Shqipëri nuk është edhe aq i bukur. Shumë thonë që jo po në universitet nuk mund të krijosh shoqëri, shoqërit nuk janë të sinqerta. Për mua ka qenë komplet e kundërta sepse kam krijuar shoqëri shumë të mira. Dhe me njerëz që kanë shumë vlera, kështu që jam shumë e lumtur. Kam marrë edhe ëmbëlsira, se nuk ka se si të shkoj kjo ditë pa disa ëmbëlsira. Dhe më pas do të shkoj tek Mirsada, tek shoqja ime, kështu që ajo do të jetë e para, personi i parë që unë do të festoj pak. Dhe ka ardhur një diell, sikur ai shiu që ra nuk ka rënë ndonjëherë. Vlogët e mia janë skandal sot, e di, po çrëndësi ka kjo fundje. Se sot është vetëm një ditë që nuk do të shohë njëri vlogët. Kam një ndjesi në stomak që nuk di ta shpjegoj. Oroj mos më bëj goja mëk aty, po të flas rrjedhshëm. Dhe në qofë se ti që po më shetë tani je në prag të diplomimi, të uroj gjithashtu suksese. Po presim radhën e qumshit edhe ndërko dora ime që dridhët se po bje tërmend. Nuk e di, sot kam shumë emocion. Në dhome jam të suksese. Po nuk e di, dhe tani kam gjelur vetëm unë, jam e fundit, që po pres tek departamenti sociologjisë. Po ama e kam hequr pak të kompleksin për sa i përket kamerës, sepse më përpara kisha turp që ta nxjerra dhe flisja, kurse tani s'kam problem fare. U mësova. Më shkon fare të jem e emocionuar. S'po e marr vesh të punë. Tani jam me pedagogët e mia. Dhe si që thashe dhe më përpara në makinë që ju më ndoqët, po pedagogët nuk dinë se çfarë kam thënë. I falenderoj tani live për gjithë rrugtimin, për gjitha këshillat, për gjitha lehtësirat, mirëkuptimet. I falenderoj pa fund dhe jam shumë emocionuar, kjo që sot e di që do flas pak ndryshe nga çka kam folur herët e tjera. Ju prezantoj me Zysh Doretën, Zysh Merlinën dhe Zysh Ramiolën. Janë pedagoge të Universitetit të UAMD-s, kështu që ju mirëpresin këtu. Jetoni suksese. Shumë faleminderit. Se në të folur nuk është se para kam emocione, po sot nuk e di çka kam. Jam mbarova njerëz. Ja ku mbaroi edhe shkolla ime. Shumë e lumtur, prezantimi shkoi shumë mirë. Me vlerësimin tamam ashtu si që kisha menduar. Uf, më besoni poshtë kësaj paltos jam ujnë bjerës.
për sëri, sot është dita nëmër 2, sepse dje më mbaroi bateria, por jo vetëm bateria e aparatit, mbarohan edhe baterit e mija, sepse pasi dorëzova temën, takova Mirsadën, ai momenti kur kam hyrë brënda, doja vetëm të bëja një dushë dhe të flija gjumë, kështu që dje kam fjetur, jam knashur. Nuk e di se çfarë po më ndodh, po te këto videot e fundit më keni parë më shumë të them do flej gjumë, flejta gjumë. Nuk e di se çfarë po më ndodh, po këtë periudhë mbas edhe nga lodhja, nga stresi i akumuluar, kam nevojë për të fjetur gjumë, që kështu të rimar ato energjitë që kam shpenzuar. Po në fillim të shkoj të mbush makinën, sepse kam vetëm 50 km në cross-coast. Dita sot është pa diell, një ditë e zymt, një ditë shumë kot, dhe për çudi unë sot jam me humor shumë të mirë dhe të gjithë meritën e ka sikleti që kam hequr. Prandaj vjen kështu në super form, shumë e qeshur. Edhe u çuditam në fakt se kur pash në dritare që do ishte koha kështu, thash çudi që ndihem kaq mirë, kaq pozitive. Për çudi, për çudi, jam shumë pozitive. Duhet presim semaforin. Tani jam duke folur edhe me fotografin për të lënë një orar, sepse do të bëj disa foto me Erkesin. Me rastin e ditëlindjes, edhe pak Erki bën 7 vjeç. Kështu që duhet t'i mbeten kujtim djalit, por për këtë periudhë kemi marrë dhe një lajm të mirë nga pallati, sepse për ju që jeni të rinj, mbase nuk e dini që pallati im u dëmtua shumë nga tërmeti dhe un përkohësisht jam në një shtëpi me qera. Por besoj nuk do të qëndroj edhe shumë, sepse pallati do të rikonstruktohet, ka dalë edhe plani, prandaj dua në momentin që të futem në shtëpi të ndryshoj disa gjëra, tek arredimi, dyert, dua të bëj shumë ndryshime dhe dua që të bëj edhe një foto të bukur me djalin, mbase ka ikur pak koha që të vendosësh këto fotot e mëdha në mur, por mua më pëlqen, dua të bëj ca gjëra të bukura, kështu do ta shfrytëzoj këtë herë me fotot për t'i bërë diçka që ta kemi kujtim edhe ta mbajmë në shtëpi kështu që ta shohin të gjithë kur futen. Do të shkoj tek Ari sepse është duke bërë tatun e radhës. E di që do habiteni për këtë që do ju them tani, por burrim nuk po mjaftohet me tatu. Kështu që do të shkojmë pak te Xhani, t'i vizitojmë çunat, çfarë janë duke bërë atje. Hello. Sa bukur flokët. Qa po bëjnë këta mjeshtrat? Përshëndetje! Na uroni pak, ju lutem, se sa po mbaruam temën e diplomimit. Dhe jemi diplomuar. Urime, ndasë. Bravo, më qënë. Urime, o, Zotë. A janë duke që shumë të ndërë. Komplimentet e sinqerë. Ky burim, pra si gjonë, lidhje me grunës është i lumë të orë. Ha, pra s'na bërë një kompliment. E di si thuat në këtë raste. Zemër, po. Unë sot do të duhet të thuash, të kam përgatitur një surprizë. Ja, një darkë madhështore. Sa petale, lulesh. Duhet mi thoje ti. Unë pra e ke morë diplomën, ti do të në që rrasë. Se se djeli që të melë, sa? Sa është të do në gjeli dhe bërë paska. Ua, i shpirëzi. Hyt! Po dhe një delesh. Zë të bësh më filmime dhe vazhësh për... Ja, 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 tash i do lejmë shkollën, do fillojmë filmimet, më shumë atje. Dhe tani ju që çuditeni sa herë duhet të vi unë këtu dhe të shoh burrin tim duke bërë tatu, dhe thoni, po kjo Arjani që pënë kështu, që që do bëhet total trupin, kokën... Mos ma fokusoh edhe në kamerë. Pse? Okej, okej, okej. Okej, burri im ka komplekse, kështu që po, fokusoj ke vetja. Çfarë doni ndonjë gjë për të pirë, për të ngrënë? Se herë të tjera kam sjellur gjëra, po s'mi keni preferuar shumë. Shumë. Meqenëse se kam fest sot. Shprehuni lirshë. Bjerini në top. Një ujë pagas. Po, sa u harxhova në kputë. Jare? Jare?
Se dia ishun pas ke ngrën sot e pas ke pirë se... Që tatuajin e bën për qef Robi dhe hajt e duron, imaginot ja bësh fusi tortur, jo për tatu, si është shumë i rrjev lëkurë, imaginot që a vuajt e përjeton psikologikisht. Si të shkërë një analizë. Pa. Unë për analizë e bënë, po ti ke gjithë dhe dojë. Jo, më për dentiste. Ashtë psikologikë e vëndë. Ajo 3 sekundë në kumë, kjo të ma, thotë bënë 3 orë. 3 orë nga 3 seanca. Shputi. Po pra. Me reklamë. Tre reklamë i fotëm. O du. Du reklamë. Qami edhe ti gjeni? Qam që ti? Qy... Po kum qepin qamat mu mërzot. E pas gjithë shihut, më në fund po na del djeli, nuk e thonë kotë të shprejen, jo vetëm që unë po mbaroj të gjitha angazhimet edhe të tjem 100% e përkushtuar me YouTube-in, me gjërat që unë dua të bëj, po mbi të gjitha edhe sepse është shtyr orari karantinimit, ne karantinohemi në orën 10, kështu që kam kohë deri në orën 10 për të kënaqur, për të festuar. Ja ku jam gati, vlogot nuk më pëlqejnë fare, ama nuk kisha çfarë të bëja tjetër, gjithsesi nëse nuk është se do të usëroj sot, do dal thjesht për çejf. Dhe kam veshur një këmishë bardhezi. Në momentin kur jam në dilemë, nuk di çfarë të vesh, gjithmonë bëj një kombinim bardhezi ose vishëm komplet me të zeza dhe jam shumë komode. Prandaj sot preferova të vesh këtë këmishën që është pak e gjatë dhe kam veshur pantallona të zeza, këpucë të zeza, vetëm e kam thyer pak me këtë rrethin që kam kombinuar me buskuqin. Ky është make-upi që unë bëj zakonisht kur dal. Dua shumë njerëz të ndryshoj stil, po nuk ndryshoj dot, sado që përpiqem. Më pëlqen më shumë vetja, sidomos kur dal, domethënë me njerëzit e mi. Më pëlqen që të jem me këtë lukun. Por ama për video dihet që unë eksperimentoj dhe ju e keni parë, kurse në jetën time më pëlqen të jem gjithmonë në këtë stil. Dhe flokët e drejta më në fund erdhën te kjo video, sepse herën e kaluar me ato kaçurrelat, nuk e di, më duket tamam sikur ka qenë thjesht një ëndër. Kjo ishte videoja për ditën e sotme, unë po vazhdoj më tej që të filmoj. Pasi të gjithë të afërmve ose shoqërisë time, kjo kamera ime i është bërë pak si fobi, në momentin kur unë shkoj në përfesta ose i ftoj në përfesta, kanë shumë frikë që Marina do nxjerrësh kamerën. Prandaj po e mbyll këtu. Ju faleminderit shumë të gjithëve, sidomos për urimet dhe mbi të gjitha për gjithë suportin, sepse jemi duke shkuar 75,000 subscribers. Ju pushoj fort dhe si gjithmonë në fund të videos një përqafim i madh virtual. Miropafshim.